Thot, a pa shkena marrë do tamël. Se kena fëmijë, thot, pa tamël. Po më, atë e kam kopin afër. Po, pashkaj, unë të shedishe se i thojnë lopës muka italisht. Se i thoshin fëmija muka, të asja muka palina, muka. Po ku i thoni më zot ju? Thot, i thot, i thojnë thot lopës. A, e dishe të se lopës, i thojnë muka, tha. Shka junë, me morë tamlin, me thënë tamlin më shkodron, sillu në kop me gjetë tamlin, s'ka, sillu, s'ka, i thëmë, signora, thëmë, vjenu qua, I thëm, non capisce italiano, thëm, ju, i thoni muka. Na i thojmë lop, tamël, per mangiare, ju që i thoni, ku është? I thëm, se non capisce, se më s'kupton, thëm, muka, muka, muka. Lopa, lopa jonë, shqiptare. Po, ju muka, që zotën me thëmë, në të ku, në du tamël me tamël, per mangiare, me me lopën, ku është? Po non capisce, më thotë, më shku drejtin, e ku ku për mu, i thëmën, mo, me, viqe me i zotë, thëmë, se pincicë, viqe me i Po, pasha, krytë e fëmime, bëni zonë pasha të djalit, e o ma ti jashtë e fe. Ardhja, ardhja. Bëni zo, për kryt fëmijëve, bëni zo. Qa dënë më gjavalen, thot mu, unë thash, do tamën më i bë. Po, që më thot, late, që ku ke, në arka kështu. I tham, vjen o ka, të hëngë dhe, se tham, ty e mukën, se tënë mukën, thash jeni ju. Si më i thashën, po, dhe më hënë që kam, shumë kanë ndodhur.